Drejtoria rajonale e ujit e jetullimit në Korçë do të ndërhyjë përgjatë vitit 2020 në 5 vepra të rëndësishme në qarkun e Korçës, 4 prej të cilave në bashkinë e Maliqit dhe një tjetër në bashkinë e Korçës, me një vlerë totale prej 14.1 milion lekësh. Bëhet fjalë për pastrimin e një pjese të lumit Dunavec në bashkinë e Korçës, por edhe në bashkinë e Maliqit, pastrimin e kanalit të Rëmbecit, pastrimin e kolektorit të Pojanit, si dhe pastrimin e kolektorit të Tre Urave në Pojan. Fillojmë me pastrimin e lumit Dunavec. Që nga bashkimi ose hinka që quhet që bashkimi lumit Dunavec me lumin Devoll dhe në drejtim të fshatit Sheqeras. Do bëhet pastrim pjesor i këtij lumi, jo në gjithë gjatësinë e tij, kështu ka qenë dhe kërkesa e vetë bashkisë Maliq. Kjo gjatësi e këtij lumi është afërsisht 1.6 kilometra dhe ka një vlerë afërsisht 2.1 milion lekë të reja. Në këtë sektor është dhe pastrimi kanalit që ne e quajmë PP1, është i Rëmbecit. Është një kanal i cili ka zanafillën që prej pyllit fazanëve dhe shkon deri në afërsi të fshatit Rëmbec. Është kanal kullues. Ka një problematik që kemi pasur shpeshherë dhe ankesa nga ana e fermerëve, pasi është zënë dhe me kalimin e viteve nuk ka pasur pastrim. Ky është një kanal i cili ka një gjatësi afërsi 7 km, pra është goxha i gjatë dhe do të pastrohet në gjithë gjatësinë e vet. Ky kanal ka një vlerë afërsisht 1.8 milion lekë të reja dhe po prap do bëhet me ekskavator të drejtorisë sonë. Në zonën e Pojanit për këtë vit janë vendosur për të pastruar dy nga kanalet kryesore që ajo zonë ka. E para është pastrimi kolektorit Pojanit, i cili fillon që nga diga Zëmblak dhe përfundon në fshatin Norman, ku derdhet dhe në lumin Devoll. E gjithë gjatësia e vetë është diku ke 3 kilometra, do të pastrohet në gjithë gjatësinë e tij. Ka një vlerë rreth 1.6 milion lekë të reja për gjithë pastrimi. Dhe i fundit për zonën e Pojanit është kolektori Tre Urave. Vlen theksohet që ka një gjatësi jo shumë të gjatë, është gati 1.2 kilometra, por është i rëndësishëm për kullimin e fushave të zonës Pojanit. Dhe ky kolektor shkon diku ke 600.000, 650.000 lekë të reja. Ndërkohë që për bashkinë Korçë ne kemi aprovuar që nga ura Polenës deri tek ura e Bulgarecit ku është dhe Kaskada. Është një gjatësi goxha e madhe e këtij lumi, shkon për 8 kilometrave pastrim nga të dy anët, ka një vlerë rreth 8 milion lekë të reja. Drejtori Gentian Alit Shkolli tregon se këto janë ndërhyrje të cilat do të kryhen me mjetet e këtij institucioni, ndërkohë që janë përzgjedhur pikërisht këto vepra mjaft të rëndësishme për përmirësimin e ujitjes dhe kullimit pas konsultimeve të kryera me bashkitë përkatëse.